Shumë shkurt, numrat të infektuarve e shihni po rriten, dhe po ashtu po rriten shtrimet në spital. Çka është më shqetësuese është se trendi në rritje po vazhdoi kështu, jo vetëm mund na sjell dëme të rënda në jetë njerëzish dhe në shëndetin e shumë kujt, po edhe larg qoft do të na detyrojë të kthehemi mbrapsht tek i vetmi ilaç i sigurt deri në daljen e vaksinës, karantina. Tani, si do e bëjmë? Do bëjmë njerëz kur i thon llafit dhe të respektojmë ato rregulla të thjeshta sa do të bezdisshme, apo do e bëjmë si lopa kur thot populli, që i bie me shelm kovës qumshit pasi e mbush. Nuk dua të bëhen fare i bezdisshëm dhe as përsëris ato që kam përsëritur deri në mërzi për gjithë ju, por jam i shqetësuar, jam shumë i shqetësuar dhe dua që ta dini se nuk kam ndërmend të bëj sehirë se si shumë kush e ka harruar fare se armiku i padukshëm, po armiku i padukshëm nuk ka ikur. Sa për djeni prej 3 ditësh, kemi më shumë shtrime në spital se sa në kulmin e agresionit të tij, ku ishim mbyllur në për shtëpi. Nuk dua ta bëjmë me të keq gjën e duhur në këtë situatë. Nuk dua që të lëshojmë ofensivën ndëshkimore për bizneset që nuk respektojnë protokollet. E di mirë se sa kanë vuajtur dhe se sa plak kanë për të kuruar, por nuk kam ndryshuar mendim. Në fund fundit, ekonomia bie dhe ekonomia ngrihet prapë. Të vdekurit nuk rigjallën. Nuk dua asnjë ndëshkime të jene vetëm në rrugë edhe për qytetarët, që shfaqin me kaq moskokçarje, harresën dhe indiferencën ndaj rrezikut real të rënies prej armikut padukshëm, pikërisht tani që jemi hapur. E di mirë sa kanë duruar dhe sa kanë kontribuar në këtë luftë, kur u detyruam të gjithë të hidhemi në mbrojtje brenda mureve të shtëpive dhe kur solidariteti i pashoq na nxori faqe bardh. Nuk dua as ta mendoj, ju më ta them fjalën karantinë përsëri e lëre, pastaj të lëshojmë kushtrimin e rimbylljes. Por nëse vazhdojmë kështu dhe nuk ndryshojmë sjellje të gjithë urgjent, që sot më një herë, dhe nëse numrat e të shtruarve vazhdojnë të rriten dhe rritet larqov dhe numri atyre që kanë nevojë për atë tubin e frymarrjes, atëre me keqardhje, po realisht nuk do kemi çfarë të bëjmë. Dhe do duhet të rifillojmë nga e para, siç po ndodh fatkeqësisht në disa vende të tjera, edhe jo shumë larg nesh. Prandaj ju lutem, t'i thrasim mendjes të bëjmë gjën e duhur për familjen tonë, për njëri tjetrin, për Shqipërinë. E kemi vetë në dorë. E keni vetë në dorë. Se cili prej nesh e ka në dorë që të bëjë gjën e duhur dhe të gjithë bashku duke bërë gjën e duhur, të shikojmë përpara, të ringrihemi shpejt, të shërohemi nga plagët dhe të bëjmë atë që na takon.